Wow. Wow. Hajde, hajde. Mateo, hajde sa, hajde, hajde. Hajde shkej, hajde shkej, hajde shkej, hajde shkej. Je regjistruar? Po, jemi në listën e pritjes, kështu që qa po pret, hyn edhe regjistrohet tani në Jet.Bank. Është shumë e thjeshtë, regjistron aplikacionin, e hap, regjistrohesh dhe bëhesh pjesë e listës së pritjes për të bërë një nga përdoruesit e Jet.Bank. Mos harrojmë që është bank 100% digjitale dhe për jetë falas. Andaj. Sa herë dilni në Europë, ta keni nga telefoni që të paguani ato që keni me pagu. 100% pa tarifa, pa si gja. Për gjithë jetën, për gjithë jetën. Regjistrohuni, Edhe shkoni tek lista e pritjes. Jet.Bank, pra lista e pritjes. Jet.Bank. Regjistroni sa më shpejt. Jeni të partë ato që vendosni se kush numër do jeni ju. A jeni më mirë numri 2005, apo numri 3002. Me shifra. Por, mos harroni, me që jeni publiku jon i dashur, na ndihmoni dhe ne me regjistrimin tuaj sa më shpejt që kemi buxhet sa më të madh. Dhe unë sakrifikova, po ftofem vetëm për Jet Nuk sakrifikoj fare, se ky është më mirë kështu siç është se sa i veshur. Por, sa më shpejt të shkoni atje, sepse edhe ju na ndihmoni ne, do kemi më shumë buxhet. Përveç tejet, kush do e fitojmë bigun? Ti. Përveç meje, kush do e fitojmë bigun? Kush e fiton? Selim. No, më fal. Mirë, mirë.